Pash zotin në tren, por gjoja se njoha. Në fund të vagonit prej ti u largova. Pastaj u ngrit mbase për në banjë, për dreq më pa. Po ç'kemi, më tha. Urdhroja, ktheva. Po fshihesh prej meje. I thash jo shok, këtu mirë u ndjeva. Më pasi fëmijë me çokoladë lyer, me letrat në dorë, duke gënjur. Më tha hajde pra, se kam ca minuta. Ma thuaj çfarë shkon, por mos më bëj numra. Më tronditi fakti që fola goj plot. Thash, mendoj parajsa është shpërblim idiot. Si me thënë, një jetë kot për një vdekje të bukur, ndërsa ligësirat pendohen në fund, një vrasës përbindësh, si monster jeton, dhe në fund pendohet, më fal Zot shqipton, dhe falet në vend në parajsë shkon. Ngjitur gjyshësime, që thurte me shtiza, ulet ky tjetri që therte me thika. Ujdiet mërshme, o Krisht, o Zot. Më tha, ke të drejt, nuk po ja fut kot. I thash, or Zotnia, nuk vendos ti? U përgull të foli, dëgjoj një sekret. Të gjitha këto, nuk i kam thënë vetë. Se thanë si kur unë i fola me goj, por tjetër kush shkroj, mbi letër me boj. Rregullat që shkrova, ti shkrova në zemër. E vërteta, ta mbash mend mirë, është bëj mirë, mos bëj keq. As pak e vështirë. Parajsa është thjesht jeta, kur bëm pjesën tënde. Doret e bardha dhe qiellin blu, veç ngri kokën lart e ke edhe këtu. E di që të dhemb, kur vdekin mendon, e di se të tremb, e di të trishton, por njerëzit si kuptojnë se jeta është një re, dhe vdekja është shiu që derdhet mbi dhe. Mbërrita stacionin disi i utuar, nuk isha i sigurt në kisha kuptuar. Pastaj ngrita syt, pash diellin të ngrihesh. Tha, kërkon parajsën, por je ti që fshihesh.